Lajmi mirë për shqiptarët, fitore për ata që e mbështeten vetimun dhe dështim për ata që e kundërshtuan. Ky ishte reagimi pak minuta pas vendimit të gjykatës kushtetuese, i Fatmir Xhafës, që drejtoi reformën në drejtësi. Sot është arritur një fitore e parë, e rëndësishme, dhe padyshim është dështimi i gjithë atyre që e kanë kundërshtuar këtë proces. Në emër të Lëvizjes Socialiste për Integrim, Petrit Vasili pohoi se zhbllokimi i ligjit nga kushtetuesia i hap rrugë nisjes së procesit të rivlerësimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Hap rrugën për skanimin e gjithë gjyqtarëve dhe prokurorëve, pra do thotë ecim në rrugë e cila është thelbi i procesit për të pasur pra njerëz të pastër të cilët do ta ndërtojnë këtë qeverisje, këtë sistem gjyqësor të ardhshëm. Sita e rivlerësimit fillon më njëherë, presidenti Nishani brenda 5 ditëve hedh shortin, pohon Xhafa për Ora News. Procedurat e para janë procedurat që duhet bëj presidenti i Republikës, procedurat që duhet bëjnë vetë gjyqtarët dhe prokurorët e Republikës dhe njësër procedurat tjera për cilat ka afate të mirë përcaktuara. Ta u lënë balla nga foltorja e kuvendit, ftoi kolegun demokrat Bylyk Bashi të mos mërzitet për rrëzimin që kushtetuesia i bëri Partisë Demokratike. Vendimi i gjykatës kushtetuese është çik i vështirë, ka vënë pozitë se kishe garantuar Salion dhe Lulin që do e fitoj aty. Si pas vetingut, gjyqtarët dhe prokurorët duhet të vedeklarohen më pas një verifikimi që do të kryet nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit që bën vlerësimin e individëve dhe Kolegji i Apelimit që do të shqyrtojë ankesat. Ky proces do të mbikëqyret nga operacioni ndërkombëtar i monitorimit që përbëhet nga vëzhgues të vendeve të Bashkimit Evropian dhe NATO.